Shteti pa përgjishëm, shteti kriminal, hajdu, e njëramë me njësë të ti, hajdu, hajdu, i dhe poplit tish, i dhe poplit tish, poplit tish, nuk e njëra rrugën, dhe i dhe më drejt tonë. Dvi shtetet në gjithë halin dalin me priveni. Jo, jo, më së hesni neve, i dhe me drejt në tonë, nuk e në shojmë, nuk e në shojmë, dhe në të Çashni me durin. Çashni me durin për debato. Kalon. Debato ishte shkem me tema. Hajde, hajde, hajde. Hajde sa ti ju ka thënë. Tes, tes. Tes. Hajde, hajde. Vamos a llevar. Vă dur! Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.